Në kuadër të shënimit të festës së ditës së pavarësisë, sot edhe shkolla e mesme e muzikës në Prizren Lorenz Antoni kanë shënuar ditën e pavarësisë. Drejtori i kësaj vatre shkollore, Vesel Krasniqi, profesor, ka falendëruar mësimdhënësit e bashkëmeta dhe nxënësit për këtë koncert përgatitur me mundit të madh dhe me këtë rast një herë ka uruar për të gjithë të pranishmit ditën e pavarësisë. Shkolla e muzikës dhe mësimdhënësit e saj kanë organizuar një koncert festiv me rastin e këtij përvjetori. Mësimdhënësit e shkollës, si dhe drejtoria e shkollës, ju uron 8 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Ky manifestim organizohet nga Kuvendi Komunal i Kosovës, i Prizrenit. Andaj e falenderojmë shumë për këtë përkraje që na ka dhënë. Dhe duhet të theksoj se sot në mesin tërë është edhe një delegacion nga Zvicra, të cilin ENKAS ka ardhur për ta përcjellur programin tonë festiv. Andaj edhe aty më dëshiroj mirësevarje. Me këto pika të muzikës serioze, nxënësit e kësaj vatre arsimore dhe njerë treguan se kjo shkollë do të mbetet fidanishte e përhershme muzikës së mirëfillë shqipe, jo vetëm për Prizrenin, por për mbar Kosovën.